Si vjetë, e thash, mbështetja ka qenë 0. Dhe duke qenë se në periudhën janar-shkurt, bashkë me Shkodranin kemi realizuar 7 koncerte klasike, në të pothuajse të gjitha qendrat, shumë qendrat Kosovës, përfshirë këtu flakën e janarit në qytetin e Rahovecit, 35 vjetore në flakës janarit, përfshirë një koncert për gratë shumë të bukur në Suarek, kujtimin e presidentit Rugova në vitime një koncert homazh, më pas në Deçan një koncert për gratë, më pas në Ushtri një koncert jashtëzakonisht i bukur për 18, që u mbajt me 18 shkurt për pavarësinë e Kosovës, pastaj një koncert dedikuar heroinës ta quaj, Ylfete Humollit që u mbajt në Podujev, pastaj një udhtim që ne kishim bashkë me Shkodranin në Zvicër, një udhtim tjetër në Suedi, domethënë 2 muaj tepër të ngjeshur që mua nuk më lan as të marr frymë që të mendoj të konkurroj diku apo të shkoj të trokas në dyert e ministrisë. Dihet që edhe Ministria e Kulturës në Kosovë, po ato terminet edhe oraret e veta